Слушам дете, ја ми като медиатор на школа со местна витрина, Зоти Мухамед Ценко, и цили до те најап ње информацион ме те детајуар ме лидје ме провимет е матура штетрора ме като школ ве конкретисht ме резултатет е летерсис. Професор, са и кенатур јени ју ме резултатет че камар школа јуар, конкретисht матурантет, ме провими летерсис? Школа е местна витрина, били вите на трето то семелимит сајт. Dhe ky është viti që ne patëm dy matura, në maturën e gjimnasit dhe maturë profesionale. Klasën e 12 gjimnas me 23 nxemës në dy klasa, klasën e 12A dhe 12B dhe maturën profesionale në klasën 13 ekonomikë. Pyetja juaj është mjaft interesante, po ajo që është për të theksuar, është që këtë vit ne, në censit tanë, patëm rezultate mjaft të mira në provimin e letërsisë, që është provim i detyrueshëm i maturës shtetërore 2012. Vetë fakti që ne nuk patëm asnjë nxënës ngeles, pra të gjithë maturantët, si gjimnazistë dhe ata të maturës profesionale, në dollën, rezultuan kalues, do të thotë që në shkollën tonë punohet mjaft mirë, punohet me objektiva, me një staf pedagogjik të përgatitur mirë, dhe këta e tregon pikërisht rezultat mjaft pozitiv që na arritëm në provimin e letërsisë. Konsiderohet sukses në nëna juaj? Pa tjetër, ne e quajmë sukses dhe pretendojmë që edhe në provimet e tjera, në provimin e matematikës, të dalim të arrim po këtë rezultat dhe shpesojmë dhe në provimin e lëndëve me zjedhje që është në fund të muaj, që në datën 30 qershor. Tërë, ju keni dhe shkollë të mesme profesionale. Si është në mbarvajtja e procesit të provimeve? Po, të gjithë mësuesit janë angazhuar se ne kemi caktuar dhe detyra konkrete për të bërë këshillime me ta dhe të gjithë mësuesit çdo ditë bëjnë konsultime i përgatitin nxënësit për provime dhe vetë rezultatet e provimeve tregojnë që këtu punohet çdo ditë, punohet edhe tani kur viti shkollor ka përfunduar, por provimet vazhdojnë. Sidomos provimet e maturës shtetërore 2018. Ku është brezi i parë i gjimnazistëve në shkollën tuaj? Ne, në fakt, kemi pasur dhe vitin e kaluar maturantë, kemi pasur një klasë maturë, por ato ishin me sistemin e vjetër. Ndërsa, këtë vit është era e parë që ne nxjerrim maturantë, me kurrikulat e reja, me sistemin e ri arsimor, dhe vetë puna që është bërë, rezultatet që parrien, tregojnë që me nxënësit tanë, nga klasa e 10 deri në klasën e 12, gjimnaz, është punuar mjaft mirë. Dhe kjo në gëzon gjithve, dhe ne i urojmë sukses edhe në provimet që ata kanë në vijë. Tërë, falenderoj dhe i uroj sukses e maturantë. Falenderoj.